Flasim pak edhe për djalin, ti the që është pas lindjes së tij ka ndryshuar jeta jote. Shiko, Aulona dhe shumë nuk ka ndryshuar. Ka ndryshuar se jam bërë shumë me dhënë mbas familjes, mbas shtëpisë. Më përgjeshme, më përgjeshme, i mendoj gjërat shumë herë. Jam bërë shumë ndjeshme me fëmijët, shumë ndjeshme me fëmijët. Më parë nuk e kam patur atë ndjeshmërinë dhe lidhjen me fëmijët. Tani jam bërë me fëmijët që sa i shikoj në rrugë shumë emocionale ose kur dëgjoj histori në televizor. Damianin, unë gjithmonë para lindjes ose dhe para se të ngelja shtatzan, kam patur një parim që ti mos ndryshoj jetën tënde me ardhjën e një pjesëtari të ri në familje ose fëmijës tënde, por ti përshtate fëmijën tënde me jetën tënde dhe unë këtë gjë kam bërë. Damianin e kam përshtatur me jetën time, nuk kam patur ato ndryshime drastike që unë dhe të kaloja keq, ndoshta si dëgjoj disa raste, por thjesht jam munduar që Damiani të përshtatet me mua, me jetën time, me stilin e jetesës tonë dhe ti jemi një familje e lumtur. Kam idenë që duke qenë mamaja e lumtur, babai dhe fëmia do jetë akoma dhe më i lumtur. Ti je dhe një mini blogger, le të themi, ëh, sepse e ka nisur mirë rrugën. E ka nisur, po inshallah nuk ndodh siç thon disa mikesha të mia që kur të rritet do të thotë Anxhi ose mama, çka ke bërë se ke shfrytzuar imazhin tim në reklam. Tani unë nuk jam dakord me këtë se deri në 18 vjeç prindi ka të drejtë të bëj çfarë dëshiron. Ashtu është, shumë mirë. Po dhe unë këtë përgjigje do jap. Dhe këtë përgjigje jepi, se për atë fëmijë po punojmë. Po.